Tashmë rreziku më i madh në Kosovë, siç po duket, është bërë trafiku dhe ndeshjet në komunikacion, nga sa ato janë shpeshtuara shumë, saqë domosdoshmë duhet të rishihet si shqetësim i përgjithshëm nga kompetentët. Në këtë vlasht, mbrëm njoftimi i policisë bën të ditur se ka pasur një aksident trafiku në mes të tre veturave në komunën e Prizrenit. Tre persona kanë mësuar lëndime trupore, sipas policisë aksidenti ka ndodhur nga se ngasja e pasigurt dhe mospërshtatja me kushtet e rrugës nga dyshuri i cili gjatë kyçjes është aksidentuar me veturën e dytë dhe pastaj edhe me veturën e tretë. Si pasojë e aksidentit, lëndime trupore kanë mësuar dy femra dhe njëri nga drejtuesit. Tretë e lëndurit kanë pranuar tretman mjekësor në spitalin e Prizrenit e më pastaj janë liruar. Mirë po numri i vdekjeve në aksidentet që deri dje ka shkuar në Kosovë rreth 110 je për të pasur shqetësim të përgjithshëm gjendjen në trafikun e Republikës së Kosovës.